Mirë ndëruar, mirë mbrëma, mirë qofshi dhe mirë se erdhët në emisionin VIP Intervista. Mysafiri radhës është Shpend Ahmeti, nën kryetar i Lëvizjes Vetëvendosje. Zoti Ahmeti, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në studion e televizionit Tema. Mirë mbrëma dhe mirë sugjë. Javën e fundit, sikur veprimet e vetëvendosjes në Kosovë janë bë lajmë, jo ngjarje që ka ndodhur në Kosovë. Si i shpjegoni këta? Po, mendojmë se gjëja më e keqe që i ka ndodhur Kosovës këto ditë është ratifikimi i marrëveshjes me Serbinë dhe me të vërtetë atë ditë kemi tentuar që ta ndalojmë sepse po mendojmë se me këtë janë sulmuar kushtetuta, republika, ligjet, pra ka ardhur në një mënyrë jo kushtetuese në kuvendin e Kosovës dhe është, kisha me thënë, për herë të parë pas vitit 99 të bëjmë hisedare Serbinë në vendimet e Kosovës. Ju e patë edhe sot që prezidentja i shpalli zgjedhjet lokale me 3 nëntor, këtë datë së pari e kemi dëgjuar nga Dashiqi. Pra tashmë po thuaj se asgjë nuk mund ta bëjmë pa e pyetur Serbinë, nuk mund ta ndryshojmë kushtetutën pa e pyetur Serbinë, pra jo serbët e Kosovës. Nuk kemi të bëjmë tash vetëm me serbët e Kosovës, po pa pëlqimin e Serbisë nuk mund bëjmë asnjë ndryshim. Dhe do të u bisedu edhe nga Dashiqi, por u tha edhe nga Thoçi dhe nga Jahjaga. Por mendoj se është absolutisht e papranueshme që një shtet të konsultohet dhe ta pyes një shtet tjetër posaçërisht duke e ditë se kemi të bëjmë me Serbinë, pra nuk është një konsultim me një shtet mik, pra me Serbinë është konsultuar që të mohon zgjedhjet lokale me 3 nëntor, të gjitha subjektet politike pa të nënkërkuar përfshi këtu edhe lëvizjen vetëvendosje që zgjedhjet të mohon 26 shtator ose me në fillim të tetorit dhe presidentja nuk na u përgjigj, vazhduan negociata, Dashiqi doli tha me 3 nëntor. Dhe sot doli presidenti dhe i nënshkroi që zgjedhjet bëhen me 3 nëntor. Pra, është e qartë se themi ratifikimit të marrëveshjes si çështja më problematike, tajtën vjen ligji për amnisti, ku do të amnistohen kriminal edhe me këtë harç po i shtin edhe disa amnisti të tjera për kriminalet që i kanë brenda. Kundërshtimet e juaja për ratifikim marrëveshjes shumë kush i cilësoj si dhunshme. Pse ndodhë, pse jo, absolutisht, unë menaj që nuk janë të dhunshme. Në fakt, në këtë shtet abnormal, kur vjen një ratifikimi tillë, mendoj se veprimet e vetëvendosjes janë të vetmet racionale, sepse nuk ka, do të thonë, nuk mund të flasim për një situatë normale. Kur dikush vjen me vota të vjedhura në kuvend, pastaj ka raste të korrupsionit, pastaj ka shumë probleme të tjera, është e paarsyeshme që të na duket se vetëm veprimi i vetëvendosjes na qenë ka jo demokratik dhe i pahishëm, a në fakt ne këtu kemi jetojmë në një vend të pahishëm, për shkak se kemi 50% varfëri, 50% papunësi, pra gjitha janë këto probleme të cilat tashmë po mundohen që t'i fusin nën tepe duke cilësuar veprimet e vetëvendosjes si problemi kryesor i Kosovës. Nuk isha dashur shumë t'i kthehemi asaj dite për arsye se shumë çka është komentuar, shumë çka u thon edhe rreth atyre pengesave që u bët deputetëve për të hyrë, por edhe diplomatëve tuaj u mavios, u tha edhe ambasadori amerikane. Por është shumë interesant fakti se sot shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes në parlamentin e Kosovës, zoti Visari Meri, ka reaguar kundër përfaqësuesit të ambasadës amerikane që kishte ardhur në mbledhje. Dje ka qenë ajo mbledhja e kryesisë dhe Visari ka shtru pyetjen se pse ndodhet në mbledhjen e kryesisë, pse ka përfaqësues të ambasadës amerikane. Dhe me thonë, këto janë çështje të cilat i kemi shtru që moti, nuk e kemi problem në emisin me Amerikën, nuk i kemi problem këshillat e Shtetet Bashkuara të Amerikës, na mendojmë se marrëdhënë. Nuk është punë e irritimit, Visari ndoshta është irrituar, nuk pe di sakt se çka ka ndodhur, por është çështje që deputetët dhe kuvendi i Kosovës janë institucione të pavarura dhe i dim se edhe në të kaluarën ka pas presion ndaj deputetëve. Unë e thash, nuk kemi problem që të marrim këshilla nga një shtet mik, nga një shtet aleat si Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jo, mbledhjet e kryesisë së kuvendit jo. Do me thonë, po flasim për mbledhjet të cilat janë të mbyllura zakonisht. Edhe përmiç janë të mbyllura? Jo. Ka qenë çështje që ma shumë po problematizohet se pse nuk ka mund të hyjë një përfaqësues, por aty ka qenë. Nuk është që të tjerët e kanë kundërshtu. Unë nuk e kisha problematizu këtë çështje aq shumë. Unë mendoj se atë ditë nuk ka qenë qëllimi që të ndalohen ambasadorët, absolutisht jo. Unë mendoj se atë ditë kanë hyrë shumë ambasadore, po saqërisht nuk e kemi problem që të hyjë ambasadori e Shtetit të Bashkuar. Ju e dini se kosovarët dhe përgjithësisht shqiptarët janë shumë mjeshtër ndaj Amerikës. Po, nuk mendoj se do të mbaruar studimin në Harvard.
janë e kundër Amerikës? Jo, mërë, kjo është absolutisht e papranueshme për lëvizjen vetëvendosit të cilësohemi si të tillë. Mirë po, ne mendojmë se momentalisht me këtë marveshje interesat e Kosovës po cenohen te për shumë dhe sovraniteti Republikës tonë. Ne mendojmë se edhe për Amerikën një partner i tillë si Kosova çfarë është sot nuk i duhet. Do me thonë duhet ta kuptoni kësisoj. Një Kosovë e lodhën, si që është kjo sot, me këtë varfëri, me këtë papunësi, është vetë se shpenzim për Amerikën. Në qëfë se me të vërtet ne duham të jemi partner i shtetet bashkuarat Amerikës, si shqiptarë, ne duhet të punojmë shumë në shtetet tona. Duhet të luftojmë korupcionin, duhet të bëjmë shtetet mirë filta, në mënyrën që të bëjmë partner. Sepse për ndryshe, shumë shpejt partner do të bëjmë shtetet e tjera, të cilat janë edhe më të fuqishme, kanë sëndim të ligjit më të mirë dhe ju po e shihni dita ditës, Serbia po tregohet si faktor më i madh i stabilitetit sesa ne që jemi të zhytur në korrupsion dhe në krim të organizuar. Po lëvizja vetëvendosja, që ta forcojmë shtetin e Kosovës, t'i heqim këta njerëz të korruptuar nga pushteti, ta ndërtojmë për smiri shtetin dhe pastaj natyrisht të flasim dhe të ndërtojmë partneritete me alatët tonë më të mirë si që janë Amerika dhe shtetet evropiane. Do të thonë nuk do të na pranojë as bashkimi evropian kësaj. Prandaj unë mendoj se sigurie, unë mendoj se sigurie dialogun me Serbinë, ata preferuan tavolinën bashkëbisedimin diplomatik. Në rregull. Ju i kundërshtuat. Në rregull, por edhe kur ka qenë Ibrahim Rugova përfaqësuesi shqiptarëve në 91-ën, ambasadori Eagleberger, amerikan në Beograd, ka kërkuar nga Rugova që shqiptarët të marrin pjesë në zgjedhjet e Serbisë apo Jugosllavisë në atë kohë. Rugova nuk pati pranuar. A ka qenë Rugova anti-amerikan? Absolutisht jo. Thonë, nuk e pranoj që Ibrahim Rugova ka qenë anti-amerikan, por ka cilësuar se pjesëmarrja e shqiptarëve në zgjedhjet atyre do të ishte e dëmshme. Në vitin 98, në aspektin e kontekstit kohor krejt ndryshe, në vitin 1998, ushtria shqiptare e Kosovës cilësohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si terroriste dhe Robert Gelbart thotë që Amerika duhet të suportojë një autonomi për shqiptarët brenda Kosovës. Nuk e kemi pranuar shqiptarët, por nuk jemi anti-amerikan. Fakti që ndonjëherë mundohësh ta bindë Amerikën, si që kemi bërë ne edhe me vizitën në Washington dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si vetëvendosje, po mundohemi që ta bindim qeverinë amerikane që ta ndryshoj paksa qasje ndaj shqiptare. Ne nuk mund ta ndryshojmë Amerikën, jemi shumë të vogël na. Më thonë, por tjetër mund ta ndryshojmë komunikimi politik i lëvizjes vetëvendosje me audiencën, me qytetarët, sigur, po jep një përshtypje këtë tjetër fare. Unë ma shumë mendoj se kjo është, ju e dini se vetëvendosje nuk ka kontrol në asnjë media, asë nuk nikojmë mediat, mendojmë se pushteti po mundohet tash me çdo kusht të na paraqesë në dy fronte, si anti-amerikan dhe si islamist. Këto janë, përpara kanë mundu me na shqit si komunista, tani janë ata thonë edhe fashista, pra këto janë sulmet që i bëhen lëvizjes vetëvendosjes sepse jemi bërë i vetmi zë që i kritikon proceset që po ndodhin në Kosovë. Mirë, zoti Ameti, nuk pranoj që mua... Kryetari i Lizbë, sot Fuad Ramiqi, ka thënë se objektivat e këti subjekti janë të njëta me objektivat e vetëvendosjes. Këte nuk po e bëjnë me... Po të ishte sakt, Fuad Ramiqi të ishte antar i Lizbë vetëvendosje, nuk do të formën të subjekt tjetër. Të me thonë, Fuad Ramiqi është antar i një subjekti, Lizba, që është lëvizje islamike, ajo nuk është asë në programin tonë, asë nuk është synemi lëvizje vetëvendosje. Në qofë se përputhemi... Po e shfrydzojnë po, kujtoni, po e shfrydzojnë një ide komptare, dhe ju sot, si gazetar, me ndoni se programi lëvizje vetëvendosje është i mirë, dhe se kjo marveshje është e dëmshme, pa marë parasysh që ka mendoj une për juve, ju mund të thuani se jeni ofert me lëvizjen vetëvendosje në këto qështë. Pra, duat të potensej, po, absolutisht, por une nuk e cilësoj tash faktin se Fuad Ramiqi mendon njëtë sa aspektin komtar, që tashmë ne pas kemi devijuar nga rruga, apo nuk e kemi asë siklet, kisha me thonë asë kompleks, por mendojmë se të gjithë shqiptarët që mendojnë se kjo marveshje është e dëmshme dhe se kombi shqiptarë tashmë duhet të angritë zërin dhe të në një mënyrë të argumentoj sepse kjo marveshje është e dëmshme dhe si të imbrojmë interesat tonë, natyrisht ata përputhen me lëvizjen vetëvendosje. Dhe me thonë, nuk e kem atë problem, ne kem në lëvizjen vetëvendosje edhe musliman, edhe katolik, edhe ortodoks besa shqiptarë, që janë antarë të lëvizjes vetëvendosje nga Shqipëria, që i kemi edhe në këshill. Pra, ne, si që ka thonë edhe Noli, mendojmë se kombi shqiptar ka shumë për t'imsuar kombet e tjera, sa i përket bashkërendimit dhe bashkëpunimit të feve. Noli ka qenë kryeministër prift ortodoks,
me shumicë popullatës muslimane. Pra në që se nuk ka qenë problem që një shumicë muslimane të votoj një prift kryeministër, atëherë nuk mendoj se sot duhet të kemi problem fen, pra mund të bashketojmë biletët, jo apim shembuj të kombëve tjera. Po mirë, shpesh fitohet për shtypja se si kur zëri brenda vetë vendosjes nuk është unik. Jeni unik mrena, keni përqari, ka paralajmërime deputetve që do të alëshojnë... Duhet të kuptoni që Lëvizja Vendosje ka demokraci të vrendshme. Ne kemi organet tona cilat janë këshili i Lëvizjeve Vendosje që i ka 150 antarë dhe kemi kryesi që i ka 15 antarë. Kjo do të thotë që ne bëjmë diskutime në këshil dhe kryesi. Nuk është të thonën që une pajtona gjithë me ato që ka thot Albini, apo Albini pajtohet gjithë me Visarin, apo Visarin me të tërkon. Pra ne kemi demokraci... Ashtë pajtura ditë shpendameti me ato sile që i ka bërë? Ato vendime në lidhje me aktivitetin e protestës janë marë në kryesin e Lëvizjes Vendosje. Dhe vendimi atë ditë ka qenë që në mënyrë paqësore, po, ta keni parasysh që une në më jam nën kryetar Lëvizjes Vendosje, në mënyrë paqësore të pavdhonshme, të blokohet hyrja me trupa të aktivistëve të Lëvizjeve Vendosje. Tash dikush mund të thotë, ju s'keni mujtë me nalë. Në regull, nashta nuk ke mujtë me nalë. Por kem dash me tregu para opinionit se nuk janë të gjithë shqiptarët e Kosovës duke e pranuar këtë marveshje. Po të dilë të lajmi në lajme ndërkomtare, se u pranua marveshja në Kosovë me 84 vota për dhe 3 kundër, do të krijojë përshtypja se 95% e popullatës Kosovës janë për këtë marveshje. Ne mendojmë se kjo nuk është e saktë. Ne mendojmë se shumë më shumë njerëz janë kundër marveshjes dhe me këtë aksion, unë e kisha me quajtë më shumë simbolik se sa që kemi mujtë me nalë, kemë tentuar që me trupa spaku të shtyë marveshjen për sa do pak, që t'ju tregojmë se ka njerëz të paknaqur. Dhe, ju mund t'uni aty ka pasë... Si subjekt politik, si mund t'a dëshmoni se vërtit me shumica popullatës nuk e ratifikojnë, nëse nuk është pro marveshjes, kur votat e qytetarve janë ato që u kanë përcaktuarat atë kapacitet fuqinë. Po mas pari nuk janë votat e qytetarve, sepse nuk mendoj se kanë qenë zëdhët e lira. Me thonë në vitin 2010 nuk kanë qenë zëdhët e lira. Po me gjithate ju inë në parlament. Po nuk ka lidhe, ne kemi shpëtuar atë numër vota, shumë atëherë kam qenë frymën e re, ne kemi shpëtuar 2.2%, vetëvendosja ka shpëtuar 12%, dhe tash ka pas vendim a të shkohet në kuvend, apo të mos merët pjesë, dhe kemë vendosë që të merët pjesë në kuvend në mënyrë që mos ja u lejojmë këtë farsën të duket se gjithë shka është në regullë dhe të mundomi t'i kundrështojmë, sepse kemi votuës prapa të cilët i presin që ne t'i përfatsojmë. Si pas e logike, gjithë shka është merët në kuvend nuk është legjitime? Mund të them se është shumë pikpytje se sa është legjitime vota e këtyre deputetve, kur e dim që edhe kryetari i kuvendit Kosovës ka thënë që ju kanë vjedh votat, e dim që lidera demokratike e Kosovës ka pas qëndrim që votat kanë qenë shumë të vjedhura, 2010, me thonë edhe ata kanë dalë, e dim se edhe vetëvendosje dhe fryma re kemë pas qëndrime që votat janë vjedh. Dhe dyta, legitimiteti... Me gjithate ka qenë konsensusi që kryrë në parlament. Po, sepse nuk kemi dasht ja u lejojmë këtyre që të vazhdojnë kështu dhe të mendojnë se gjithë ka është në regullë. Ta keni parasysh se askush nuk ka dalë në ato zgjedhje, as PDK-ja, as Hashim Thaçi, as Isa Mustafa, nuk ka dalë në ato zgjedhje të thotë, une po e kërkoj votën e juaj që të bëj marveshje me Serbinë. Ky do të ishte një legitimitet. Dhe mund të dalin tash. Në zgjedhjet e ardhshme dalin toj natë rija e një bobash për me bo këtë marveshje me Serbinë. Ju shumë po e kontestoni ju legitimitetin e votës. Mirë po, kjo përbërë e kuvernë, kjo mandat, soli vendime që kanë ndikim historik në rjedhën e zhvillimeve Kosovës. Edhe me tregu drejten, nuk po e kontestoj vetëm legitimitetin demokratik, po edhe legitimitetin kushtetuz dhe ligjor. Do me thonë, une jam një njeri që besoj në lirin individuale. Jam njeri që jam shkollu në Amerikë, gjitha që a di për vetën jam prej sistemit Amerikanë. Dhe besoj se liria e njerit fillon aty dhe mbaron kure kufizon lirin e tjetërit. Dhe neve atë ditë shumë nga kanë kritikuar që... Apo së për ju duke që i për i pengonit të tjerët, kjo liria e për të ju? Do me thonë, të ejten nga kritikuan shumë, thanë, ku e keni ju të drejten si vetëvendosje të indaloni deputetet e tjerë që t'hy në kuvend. Do me thonë, ju po ja kufizoni lirin tjerë. Mirë po, me marveshje ata po ma kufizoni lirin mua. Unë jem shqiptar nga Mitrovica. Nuk muj me u bo komandant i policisë, vip se kom linë shqiptar. Po, me gjithate, vota shumicë vendosë. Jo, vota shumicë nuk mune të vendosë në mështimë në bërë. Gjithë janë një mendimë. Po,
do me thonë, nuk ka legitimitet spari, nuk i kanë votat tamon që shduhet, dhe do të ishte mirë dilte në referendum kjo, po dhe së dyti, nuk mund të votojnë gjithë këta shumica me mvramu. Do me thonë, shumica nuk votohet për mja kufizu të drejten një personi që i ka të drejtat, do me thonë që unë me ne i kom drejtat e barabarta me krejt tjetë. Që po e zëm që dolim në referendum, dhe me gjithate marveshja kaloi? Do të kishte legitimitet shumë atë ma, do të kishte legitimitet shumë atë ma se sa që ka ndodhë, por unë do të kundërshtoja, prap mendoj se është e dëmshme, nuk do të thëmë se do të ishte, më thonë, problematike si që është problematike sot, ka legitimitet shumë atë ma demokratik, po ta matnim këtë në referendum, sepse mendoj se është marveshje tepër e madhe. Por së dyti, prap po e them, është tepër problematike kur mendojnë se edhe me votat të tila mund të më kufizojnë mu të drejta. Ta të kam problem. Unë kam thënë gjithmonë që nuk është problemi këtu i të drejtave të sërbëve, por po negociohet me Sërbin, nuk po negociohet me sërbët e Kosovës, me Sërbin në mënyrë që unë të jem më i pabarabartë. Nuk e kam meritu këtë, jo si shpend, po si shqiptarë nuk e kemi meritu këtë që të andojmë Kosovën dhe unë të jemi pa barabartë. Unë e dua barazi edhe për sërbët, edhe për romët, edhe për ashkalit, edhe për egjiptasit, turqit, të gjithë, edhe shqiptarët. Njësoj, të jemi të barabartë. Por jo mu të mandaloj dhe unë e kur shkoj në gjyq me një sërb, ajtë kërkoj që vetëm gjykaci duhet jetë sërb, sepse për ndryshë nuk është e drejt për ta. Kjo do të thotë që një gjykaci i shqiptarë nuk mund të jetë i mirë për sërbin vetëm se kalin shqiptarë. Këto e të papranueshme për mu. Se unë menoj që ka shqiptarët mirë të keqë, ka dhe sërbë shumë të mirë e shumë të këshi. Por fakti që mu para prakisht, vetë se kanë linë shqiptarë me bënd të keqë, është e papranueshme, këto ma ka mësu në Amerikë. Në Amerikë ma ka mësu këto, që është e papranueshme për mu që të konsiderohem si person me drejta të cunguara, thua se kam bë diçka në të kaluarën dhe tash duhet të kërkoj falje. Nuk kërkoj falje për këtë, sepse unë e di që lufta për Republikën tonë, për pavarësinë e shqiptarëve ka qenë luftë e drejtë, për liri, nuk ja ke marë kërkujt këtë tokë, nuk e kemë bo këtë pa drejtë kujt, nuk ka qenë shpallja pavarësisë e drejtuar ndaj sërbëve, absolutisht jo, asë ndaj popujve tjerë, ka qenë vetëm për të mirën e Kosovës dhe shtetit tonë. Shumë kërkua që vetvedosjet kërkoj falje, kërkuat falje për ato veprime, edhe ndaj diplomatëve të huaj? Shifni, ka qenë puna shkurt. Që shumë shkurt. Nuk ka qenë qëllimi që ndalohet ambasadore. Nuk ka qenë qëllimi që të lëndohet ambasadore, absolutisht jo. Me gjitha të e ma vijos, po, u thasë... Dhe tash, ambasadore asë njëherë nuk ka thonë që më ka kapë dikush i vetë vendosis. Ta keni qartë. Dhe me thonë, une po e kuptoj që ambasadore po thotë për shkak të protestës une jam lënduar. Dhe une po e kuptoj atë. Dhe une shprehi shumë keqarje. Dhe në që sa jenë dijet e ofenduar në iksoj... si Shpend Ahmetja, po si... Edhe si revizje vetë vendosi. Dhe i urojmë shërim pa kur farcinizme dhe ironie, shërim shumë të shpejt dhe mendojmë se ka qenë një gjë ku ka dështu shtetjat. Sepse ne si vetë vendosje nuk kemi qenë asë për gjëzën se ta ofrojmë sigurin. Tash, a kërkoj falje une për protestën? Absolutisht jo. Që se dikush më thotë për shkakt protestës juaj u lëndua, une thëmë po mbjen te për keqë. Te për kesh po mbjen. Por, protestën du të bëja prap. Apo në kuptoni që po thonë. Nuk është problemi që është të drejtuaj ndaj saj. Në që se ka është ndire ofenduar prej levizit e vendosje, shumë thjeshtë të zgjedhim atë farë problemi dhe kërkojnë falje. Por, një moment nuk dua të bëjmë një intermec po, për nuk duam të marim përgjithsi për diçka që, në më thonë, nuk e ndjejmë vetëm përgjithsi. I kthehemi sërish rrjedhës së drejtë për drejtë emisionit, intervistës me zotin Shpend Ahmeti, nën kryetar i Lëvizjes Vetëvendosje. Zoti Ahmeti, këtë të enjtë në agjendën e Kuvendit Kosovës do të dalë për shqyrtime dhe ligji për amnesti. Si e shini ju personalisht këtë dhe si e shë vetëvendosje? Është tepër e dëmshme për Kosovën. Ju po e shini se ligji për amnesti do t'i amniston të gjithë ata që e kanë luftu shtetin e Kosovës, ata njerë që i kanë djek pikat kufitare kër u shpalë pavarësia, do t'i amnestoj njerës që kanë ngrit barikada, do t'i amnestoj njerës që kanë rrutullu trafikat e policëve në veri, pra do t'i amnestoj të gjithë ata që kanë punuar kundër shtetit Kosovës. Më e keqja është që tash po thonë kjo nuk vlen vetëm për sërbë, po të vlen edhe për shqiptarët, po kur i shihni krimet cila do të amnistohen, do të shihni se këta realisht e kanë bërë që të amnistohen edhe vetë nga këto krime. Zakonisht në shoqëritë që dolin nga konfliktet apo nga luftrat, ndodhen edhe amnestit, ndodhen këto janë të njohur edhe historikisht, amnestia ndodhe edhe në Maqedoni, ndodhe edhe në Luginën e
për shef Medvedi dhe Buenos, pse e shini bashkë keqe këte? Për shkak se... Për këte bëm të rësni faktorin ndërkomtar. E kemi thënë që kjo është e pa barabart, dhe gjithmonë, dhe me thonë, në relacion me Serbinë, ne po konsiderohen shumë të pa barabart. Dhe me thonë, ne i kemi 15.000 viktima në këtë luft, dhe po të themi se 5 persona janë vrarë mesatarisht nga një person, këtë do të thotë se i ka dikun 3.000 vrasës së rekë në Serbi, cilët nuk janë të gjykuar dhe me numra një shifror. Dhe me thonë, këtu po diskutohet... Krimet e luftës nuk vjetërohen. Jo, po du me thonë që këtu në gjitha aspektet, qëka do që po negociohet në Kosovë, po negociohet vetëm për Kosovën dhe gjithmonë duke e cunguar shtetin e Kosovës. Ne po mendojmë se do të ishte mirë që me të vërtet të punohet në funksionalizimin e shtetit. Unë nuk dua të amnistohet asë shqiptari. Cilat janë pikat që ju i keni në fokus edhe i kundërshtonit, pikat e kësaj amnistie? Jo, ne mendojmë se ky ligj është shumë problematik për shkak se spari ka arë me procedurë të shpejtuar. Asë një, do me thonë, nuk e kanë lejuar asë që diskutohet në komision. E kanë arë dhe kanë thonë, kjo është si e pak kosatisarit, mëse diskutoni, nuk bënë me diskutu, po lypje me kalu me procedurë të shpejtume. Po në ka dale pak, se qëka po diskutojmë të është një leqëte për merëndësi, kanë thonë, nuk në kanë lënë. Po është vrapin ndoshta për integrim? Nuk është puna vetëm për integrim, ta keni qartë, sepse ta keni parasysh që sot dhe këto ditë na u kanë shqit shumë aspekte, thuaj se u afrua ma afer Evropës, mësa aja, por ne nuk i kemi përmbush kushtet. Dhe posa po ashtu, nuk janë kushtet amnistia, por janë kushtet faktikisht luftimi i krimit. Nuk do të ketë as liberalizim të vizave për Kosovën as shpejt, përveç 5 shteteve që nuk na njohen, kanë edhe shumë shtete tjera probleme me neve, për shkak të krimit, jo për shkak të dialogut me Serbinë dhe këtyne gjanave dhe lëshimeve që po bënë. Ligji për amnistinë është veç hapi par i dëmshëm që do tjetë pasoj e kësaj marveshje, ju do të ishin edhe jave në vim se sa gjanat të tjera do të vinu, në thash do të ne në lëvizin vetë vendosje nuk kemi për këtë ndarje etnike të Kosovës. Nuk kemi që të betonohet kjo ndarje, por jemi për integrim. Dhe mendojmë se integrimi vjen për nga zhvillimi socioekonomike, jo për nga ti kemi dy ministra sërbë në qeveri, sepse dim se veç jeta aty në dy ministra po përmirsohet. As jeta e sërbëve nuk po përmirsohet, qysh po promovojnë këta. Dhe tash na vjen për shembull tajtën edhe fondi zhvillimor për verion. Thua se në këtë pjesë tjera në Kosovës ne jemi të zhvilluar dhe përna o nevojit ka vetëm një fond zhvillimor për verion, që të hyrat nga ato dy pika do të shkojnë atë fond. Ju e dini që po flitet për 10 milion euro në vit nga pikat 1.31, a për shembull na kemë probleme ende me Rishna, Malishev, më dhëmë personi 6, tash është po thuaj se gati viktim, 6 viktima nga Rishnat, problemi cili mund të zgjidhet me 1 milion euro, këta na thonë s'kemi pare, aty ndajnë fonde zhvillimore nga 10 milion euro që nuk e kam problem që shkojnë për Sërpolje, shkojnë për këtë Kosovën. Do me thonë, kur e dim që të hyrat mesatare në veri, se unë jam nga veri ju, i kam qenë atje, hyrat mesatare që i ka janë 80 euro për familje, ndërsa në jog janë 33 euro. Dyher e gjys, kushtet i kanë matë mira se sa shqiptarë. Ne do të mendojmë si ta zhvillojmë Kosovë. Po mirë, Zotë Ameti, përgjësi është perceptimi tek qytetarë, tek masa e gjërë, se krejtë të veprime që i bëri, sidomos javën e fundit vend vendosja, po e zbejnë i mozin e këti subjekti. Jeni të vendishëm për këte? Po lexojnë ndryshe. Kem pas shumë... Ndryshe lexojnë ju nga qendra, ndryshe në shohemi ne prej poshtë. Jo, nuk është problemi vetëm nga qendra, ju përshini se kem pas shumë kritika këto dit, në kanë thënë shumë njerëz po humni vota, por du të kënë të qartë që ne nuk po luftojmë vetëm për vota. Dhe unë e kam thënë që ndoshta imi dëmtu shumë të ajtë, ndoshta me të vërtet nuk do të votojnë njerëz për neve. Por kjo nuk është asgjë, kur far humbjes është kjo, dhe të vendosja mos me marrë asë një votë në krasim me humbje që i ka pësu Kosova me këtë marveshje. Dhe ne mendojmë se... Do të tëne ju i keni që duart nga zhjëve të ashme? Jo, nuk e kemi që duart, por mendojmë se nga njëherë Kosova është ma rëndësishme se sa vetja jonë. Ma rëndësishme është për mu se që ka pindodhë Kosova se sa do të afitoj une një votë njësër apo jo. Sepse një në nonë, këta neve në thonë, ju jeni të vogël shumë i keni pas 300-400 vetë. Por që 5 ditë këta vishë me neve mire. Të me thonë që 5 ditë vetëm për lëvizjeve vendosje klasë. Por mirë shumë interesant, Zotë Ameti, që ju shpesher nuk mirë kuptoj me pozitën, që është normale përshka këse ju një opozitë, edhe normale që është pozita që ta këtë ta administroj idejt e veta dhe të shkoj me qeverisin ashtu që që ka planifikuar vetë. Por ju nuk jeni ka mirë edhe veshë edhe me subjektet opozitore.
Po ato i kanë dy rrugë, unë subjekti opozitor, apo fjala opozit, nuk do të thotë vetëm pse nuk jenë qeveri tashmë i opozit. Kjo është gabim të mendohet. Ju pe akuzoni PDK-n, pe akuzoni LDK-n, pe akuzoni AK-n. Ju shikoni votat e LDK-s dhe AK-s në vendimet më madhore që i ka propozu kjo qeveri. Qoftë për privatizim, qoftë për buxhet, qoftë për gjana tjera, kjo pozit po mbetet në pushtet me votat e këtyre dy subjekteve opozitare. Unë jam shumë dhe unë prap ju bëj ftesë sonte që me të vërtet ta bëjmë një bashkëpunim në një plan që ta rrëzojmë këtë qeveri. Mirë po, kur e ke që një, për shembull, ne bëjmë një veprim, neve opozita na dënon më përpara këto dy subjekte se sa qeveria. Dhe pse po ndodh kjo? Po si nuk e di, ato janë pyetje për ato dy subjekte opozitare që po i quani, sepse unë kam thënë gjithmonë, po të mos ishte LDK-ja, Atifete Jahjaga nuk do të zgjedhë i presidente dhe ashim thotë që nuk do të ishte sot kryeministër. Sepse pa atë marrëveshje, njerëzit ndoshta e kanë harruar, por pa atë marrëveshje qeveria do të binte, sepse nuk merreshin vesh për president. E shpëtoi atëherë gjoja se presidenti do t'i jap dorëheqje, na i thonëm kjo, na i tham, kjo marrëveshje është jo kushtetuese, nuk do të vlej. Ata thanë ju nuk dini kur gjoj sepse kemi këtu dellin që po na garanton. Ku është sot delli dhe ku është ajo marrëveshje? Kan humb krejt. Do me thonë, nuk u tërhek Atifete Jahjaga, tha që është sot kryeministër. Disa herë kemi thirrë që ta bëjmë mocionin e votë besimit, ta hetojmë shikun, ti hetojmë privatizimin, ta hetojmë këtë, nuk na kanë përkra. Pse s'pjo përkrojnë? Po, nuk e di, është pytje për atë subjekt të opozitare. Janë të pa afta për ta morë pushtetin e për çka? Mendoj se duan që të vinë në pushtet për një dere më të letë. Me të vërtetë, unë mendoj që kjo është. Ndoshta edhe ata mendojnë se koha e thashit po shkon. Dhe mendojnë se duan të paraqesin vetën para bashkisë ndërkombëtare se ne jemi ata që do të zhvillojmë. Shumë njerëz të zhvillimeve politike e thojnë pikërisht këtë se vetvendosja po luan rolin që në pushtet vjen dikush tjetër. Në rregull, por unë mendoj se populli kosovar nuk është edhe aq jo inteligjent që të mos i shohin se çka po ndodh në Kosovë. Domethënë vetvendosja sot po humb vota. Qëfse mas 6 muajsh, del që po përmirësohet situata në Kosovë. Dhe me të vërtet, marveshë janë aqenë ka shumë e mirë. Na 9 muajt e fundit nuk kem pas kryeministrë. Tha që ka najtë në Bruxelles. Nuk ka marrë, asë me zhvillim ekonomik, asë me papunësi, asë kur gjo. Marveshë ka qenë prioriteti. Mirë. Po kjo është agendë mirë, e botërorë. Por, por mas 6 muajve, në qëfse përmirësohet situata dukshëm, vetë vendosja do del shumë humse. Por në qëfse humb Kosova, dhe në qëfse situata përketsohet, atëherë, shumë shpesh që shna kanë thonë, po vinë njëzë nga thonë, juve të vendosë e këshit pas mirë. Ne nuk zohëm që e kena pas mirë, sepse analizat tona nuk jenë tashtë mira për Kosovë, na po thëmë që po bëhet keqë, por mendoj se vetëvendosja është në rritje sipër dhe jemi tashmë një forcë cila nuk mund të ignorohet. Dhe kjo po ju pengon atyne. Dhe po ju pengon që ka një zë cili nuk pranon që të nështrohet. Unë e thashe dhe më heret, ne kemi marrëdhënie shumë të sinqerta me ambasadat e huaja në Kosovë dhe me Amerikën. Thonë, kur kem qenë atje, na thonë, ky është mendimi jon, ne e themi, ky është mendimi jon, nuk pajtohëm për disa gjona. Po, patëm një 5 këshilla që u adrejtoj diplomati Amerikan Edward Joseph, ju kunder përgjegjet. Absolutisht. Si i komentoni këto relacion? Ne kem pas një debat në një universitet shumë prestigjos në Washington me Edward Joseph, i cili nuk është diplomat Amerikan, po këtu u cilësua nga disa media, se është një profesor në universitet i cili ka qenë zëvend shef i OSBE-s në Kosovë. Këtu, ajo ka qenë puna ati këtu. Dhe tash atje punon si profesor, dhe aj, na i shkruajti disa gjana. Po, dhe këtu u cëllësua... Po, i shkruaj si mik, me gjithat nuk ishin edhe ashtë, mendoj, mitësore ato ndaj neve, dhe këtu nga Gazeta Express së pari u cilësua me një titull 5 këshillat e Washingtonit për Prishtinë. Me pas folë nëjë kongresmen nuk ishin thonë 5 këshillat e Washingtonit. E lemo që ka folë një profesor. Por prapë se prapë, i kam marrë me respektin më të madhë për Edward Joseph. Dhe ju kam përgjigjë me respektin më të madhë me ato se që ka mendojmë ne. Dhe unë mendoj se kem pas shumë komente të cilat në kanë thënë që kjo ishte një përgjigje ashtu që shdojnë njerës me po. Unë kam folë vetëm ato që a di që menojnë shumica e popullit. Me të vërtet, nështë taj nuk jem i aftë me vlerësu që a menojnë shumica e popullit, por popullit shqiptar është një popull shumë i mirë, shumë bujarë, shumë mikëprecë.
Gjithat mirat. Gjithat subjektet e thonë. Po, jemi shumë të mirë dhe shumë mikpritës. Dhe për atë arsye dhe, do me thonë, e shofin të tjerët se të na mund të shkelin pak ma shumë se sa që këshin shkelin në shtetit tjera. Asë një shtet tjetër nuk e ka e u leksin. Asë një shtet tjetër nuk i dëgjën ka që shumë këshilat e miqve ndërkomtarë se sa që i dëgjëm ne. Dhe në fund, po na kthehet pak kështu, unë mendoj se populli shqiptar duhet të tregoj pak dinjitet. Të mos harrojmë. Jo të prishët, jo të prishët. Zotja Medit, të mos harrojmë se kjo shtetësi që po ndërtohet është krejt thuja dhe rezultati i bashkëpunimit, i miqësisë që ndërkohë e siguruam. Po, kisha thonë, s'pari rezultati i sakrificës. Po, edhe i sakrificës është temeli i gjoku i luftës. Dhe së dyti kisha thonë që është e drejtë. Është e drejtë, ta keni parasysh. Amerika nuk përkra vetëm se ka një interes. Por mendoj që kur doherë do të përkrahte popullin shqiptar në këtë sepse është e drejtë. 1912-ën Woodrow Wilson ka thonë pa drejtësi e madhe ju bëhet shqiptar. E kanë ditë ata që ka mundohë. Ata kanë luftu për vetëvendosin tonë. Po ata prapë vetëvendosjes po jam e në qila tash. Dhe une mendoj se... Jo, une dua të them se kur populli kërkon diçka me shumicë, atër edhe Amerika e përkrah të drejtë. Unë jam plëtsisht i sigur për këtë punë. Dhe me thonë e ka përkrah luftën në Kosovë për shkak se e panë që këtu pëndodhë një, kisha me thonë, përveç që ishte e drejtë e popullit Kosovës, një pastrim etnik pëndodhë dhe intervenuan. Në mendoj që historikisht Amerika i ka përkra shqiptare. Dhe ne tash duhet t'i tregojmë... Po, dhe dialogun tash me në Bruxelles e përkra. Po, por, po e përkra ma shumë se ju e dini që në një pjesë madhe të politikës jashtë me Amerikanë, tash Kosova ka ra shumë poshtë në prioritetin. Duhet t'jeni plotësisht vedishëm. Nuk merret Obama me neve mo. Qysh është marrë prezidenti Clinton. Tash dhe, po, dhe tash nga kam betë në Evropë e cila unë mund të them që më shumë po i frigohet mos po shkon Serbia ka Rusia me interesat e saj dhe është të rëndësishme sepse Serbia është ajo që është problematika në Ballkan dhe për këtë arsye do të afrojnë ka Evropa. Po, unë po e kuptoj atë. Po konsiderojnë si pat monedh jemi për kosuritje? Dhe unë menoj që kjo u bë për ta bërë Serbinë shtet kandidat në kurrez të Kosovës. Nuk kemi përfituar na sa ka përfitu Serbia nga ky dialog dhe atë pa e ndryshuar Serbinë. Ne a diçka kërkuam, ne kërkuam që Kosova t'i çet disa kushte për Serbinë. Ne kërkuam që kjo Serbi, e cila e ka Dačićin, që ka qenë 89-ën pushtet dorë djathtë Miloševićit, Nikolićin dhe Vučićin, i cili thoshte për çdo serb të vrarë do t'i vrasin 100 shqiptar, ne kem kërkuar që këta pak të reflektojnë dhe të thonë, kem bë gabim, çka kem bën Kosovë, kërkojmë falje, 120.000 shtëpi kem djeg të paguajmë sa dame. Krej këto të ndodhin dhe ndodhi që Kosova asnjë kusht të vetëm mos t'ia çet Serbisë. Nashta jem të vogël, nashta jem të pafuqishëm, nashta prej 10 kushteve, 5 ishim pranu, por si ndodhë që Gjermania t'i mbroj interesat e mija ma shumë, si qytetar i Kosovës, sësa qeveria im. Ka ardhë puna që Stefan Fylle me shku në Berlin, me binë Gjermanin, a manë shon i penda i Serbis, e mështë ketë nevojë që t'vjen Prishtinë, sepse tha që i ka pranuar shumë për para. Fillimi i negociatave për marveshin e stabilizim asocimit ju duket pak kjo arritur? Jo, mendojmë se kjo nuk ishte rezultat i arritjes kriterëve që duhet i arri Kosova, po ishte si një shpërblim për nënshtrimin që ja bëm. Tash duhet të ratifikojnë të gjitha shtetet, nuk kemi as datë të fillimit të mësas. Do me thonë, ka shumë gjana cilat nuk bënd të ikzohemi para vakti. O shumë mjenë që se me të vërtet ndodhë dhe ne i arrim kriteret, por nuk po ndodhë për ato arsye. Me thonë, neve tash në është gjujt një ashtë me thonë që të gëzohemi për shkak se gjitha këtyne padrejtësive që po na bënë. Ne si Lëvizjeve të Vendosje jemi që të hymë në Bashkimin Evropian në mënyrë të drejtë, duke i arritë të gjitha kriterë që shi kanë arritë shtetet tjera. Ti këthemi edhe njëherë dekretimit të 3 nëntorit nga ona e presidentës e Kosovës Jahja Aga për zgjedhjet lokale në Kosovë. Aja çujti një mesazh shumë pozitiv se tashmë po ndodhin zgjedhjet në gjithë territorin e Kosovës, po dalin zgjedhjet edhe ata të cilët kishin hezitime. Ju keni farë strategjie si do t'i përgjigjeni këtyre zgjedhjeve? Ne do të marrim pjesë në këto zgjedhje. Ne mendojmë se ka qenë shumë e dëmshme që nuk i ka dëgju prezidentja interesat e subjekteve politike në Kosovë, po e ka dëgju më shumë një shtet tjetër se kur të organizohen zgjedhjet. Megjithatë, ne jemi të gatshëm të marrim pjesë në këto zgjedhje, kemi thënë që tashmë jemi shumë më të përgatitur për pjesëmarrjen në zgjedhje posaçërisht në mbrojtjen e votës.
jemi provuar përves në zgjedhjet e përgjithshme dhe i dim taktikat dhe teknikat e pushtetit për të bërë probleme në zgjedhje, por jemi provuar edhe në Ferizaj dhe Kaçanik, kur nuk ka ndodha shumë vjedhje në vend votim, por ka ndodhë më shumë blerje votash dhe gjona tila, por mendojmë se jemi gati dhe po punojmë për ditën e zgjedhjeve. Ajo mendojmë se është problemi më i madh i Kosovës, po ashtu edhe në KCZ kemi kërku... Ferizaj, po ti një rast kur u dënua dhe një vetë vendosjes. Por mendoj se me qëllim e kam bërë këtë në mënyrë që dukën se gjitha subjekt kanë vjedhur, por unë nuk mendoj se populli dhe qytetarët kudo që kemi qenë besojnë se lëvizja vendosje ka qenë pjesë e manipulimeve që janë bërë. Me të vërtet, do me thonë mund të ndohë që dikun ka pasë ndonjë problem, por nuk mendoj që lëvizja vendosje ka qenë e përfshirë në gjana tila, dhe do t'i luftojmë dhe do të denoncojmë. Kudo që kemi raste tila, natyrisht se do të distansohemi, por ne po punojmë edhe kemi bërë kërkesa tek faktori ndërkombëtar që të na ndihmojnë në monitorimin e zgjedhjeve. Nuk është problemi as shumë te reforma zgjedhore sa është dita e zgjedhjeve. Këtu deshta të ndonim pak te reforma zgjedhore që e paralajmëruar se më nuk do të ketë kuptim Kosova nasi po zgjedhjet hyj pa reformë. Reforma nuk ndodhi. Ju nuk e ngritët shumë zërin. Jo, ne nuk kemi thënë që reforma është problemi më i madh. Këtë e ka thënë LDK-ja dhe më shumë të ata kanë insistuar që të ketë reformë zgjedhore si pjesë e marrëveshjes për zgjedhjen e Jahjakës. Ne nuk mendojmë se problemi i vjedhjeve në Kosovë ka qenë problem i ligjit. Ne nuk mendojmë se kemë pas ligjit keqë, na mendojmë që kemë pas ditë shumë të keqët të zgjedhje. Dhe ende mendojmë se problemet janë teknikë. Për shembull, ju e patë në Shqipëri, si që ndodhe kjoj proces zgjedhore. Ata i kam bëdo ndryshime cilat ne mendojmë se të ishin shumë mira për Kosovës. Për shemë, numrimit të mos bëhet në vendin ku votohet, po të shkohet në një qendër numrimi për krejt komunën. Do me thonë, me një herë të mbyllën kutit dhe të dërgohen krejt në një qendër numrimi ku mund të ketë pastaj në numrim kamera dhe mund të ketë më shumë pjestar që të gjatë numrimit mos të ketë manipulime. Këto e në gjonat vogla cilat do duhet bëshin, cilat i kemi propozu, duhet arishin, këto për neve janë më të rëndësishme se sa ndryshimi një ligjë, da është një zona apo 30 zona, na mendojmë që shumë rëndësi është si do tjetë zbatimi i ligjët atë ditë. Po, me gjithat edhe kur jemi të zonat, sikur përfasimi i qytetarve nga çdo skute e Kosovës po mungon atje në qendrë, sikur Prishtina po i dominon, Prishtina po ondë ndryshme... Mo, asë Prishtina nuk e dominon, asë nuk mendoj se problemi është se kemi deputet nga Prizreni, i cili nuk i përfatësan për shembull qytetarët e Ferizajit. Unë mendoj se kemi problem që janë deputet të cilët nuk po menojnë për interesin e qytetarëve fare. Ju api përfatësojnë Ferizajin a Prizreni. Por kemë problem me deputet cilët janë bërë si maqinat votimit cilëve nuk ju interesan interesi qytetare, por ju e shihni, kur ka nevoj me ratifiku marveshën, shkojnë 95 deputet. Kur folet për rrisnat, nuk do t'i kesh as 55 deputet. Me thonë, duhet të ndrojmë kualitetin e deputetve. Dhe jo do mos do të themi se problemin a qenë ka veç përfacim. Jo di që në Ferizaj, me ndoni ndoshta se nuk ka mjaftu shumë deputet të Ferizajt. Jo, në meni matematikë thjeshtë Ferizaj me numrin, me fuqin e votës, ka në 10% të deputetve në parlamentin e Kosovës hynë me votën e Ferizajës. Mirë pa tje përfasohen me 3 deputet. Po, dhe do të shtrot pyytja sa punojnë këta deputet, përfshik të përshama Elmire Qica, sa punojnë për interesat e qytetarëve të Ferizajt, dhe sa kam punu për interesat përgjësi të qytetarëve në përgjësi. Po, është problematik një njëri që ka mund të bëjë, ose i vetëm, kure a i ka zyre këtu, kontakton me qytetarë. Po, sa qërështë, në qëfëse është pjestar i partive në pushtet, do me thonë nuk mendoj se problemi i Kosovës është vetëm në zonat saktuara, mendoj se tash kemi nevoj për deputet cilëso, pa marë parasysh se pre nga vinë. Në qëfë se janë edhe 20 për i Ferizajt, por janë shumë të mije që punojnë për Kosovën, unë nuk e kam problem. Unë e di që në komuna kjo diskutohet më shumë sepse mendojnë se Prishtina dominon, por nuk mendoj që problemi është pëse i kem 30 deputet nga Prishtina, por ata që janë nga Prishtina janë të dëmë. Kjo është problemi. Dominojnë preferencat e subjekteve politike? Absolutisht, por në të njëjtën kohë edhe ata që i kanë zgjedhë subjektet politike, janë, në me thonë, nuk janë më cilësorët, ju e ishini edhe listat e partive cilat i kam pasë dhe që kam pasë. Në aspektin e veprimeve strategjike si vetë vendosje, ta shqetutje, cila do t'i keni, a do të përmirësoni kështu, se të themë me këto sjele, që të kjeret po i quajnë, po i qëksojnë si të lëndshme, apo do të vazhdojni edhe me kundërshtimet në foltore të parlamentit? Absolutisht. Së parën du t'a bëj një sharim, nuk janë të dhunshme. Unë nuk pranoj
që lëvizja dhe vendosi është të dhomshme, sepse unë nuk do të isha pjesa ati subjekte që do të ishim veprime të dhomshme. Unë me të vërtet mendoj se këto janë në një shtet abnormal, një lëvizje normale duket paksa abnormale dhe mund të duken jashta normave. Por prap se prap mendoj se këto janë të domosdoshme për të rikthy demokracinë në Kosovë dhe të ndërtojmë në mënyrë të mirëfillt. Ne do të vazhdojmë me këto metodat që ju i përmend, edhe në foltore të kuvendit, edhe me protesta, sepse mendojmë se nuk është kry puna, ajo bacu kry, nuk o kry. Nuk o kry puna në Kosovë, ende nuk jemi shteti mirëfillt, që pastaj nuk do të kishte nevojë për një subjekt ende të bëjë thirrje për vetëvendosje. Na nuk e kemi çpik vetëvendosje. Sot kryeparlamentari i Kosovës Jakup Kasniqi sikur edhe i mshiroi, nëse mund të themi kështu, veprimet e si komentoni ju? A ditë pikrisht aty unë vetëvendosja deshit ja marr mikrofonin. Ishte kryetari jo e dhunshme? Kryetari jo, absolutisht. Kryetari i kuvendit prej të enjtës i ka bërë 4 deklarata kundër vetëvendosjes, asnjë kundër marrveshjes. Nuk kam problem. Unë e kam në regull kur më kritikon mu. Pa e tha që marveshjen u bo lajmë, krye lajmë u bo veprimi i vetëvendosje, jo? Po mirë, a u krye ajo tash? Po. A na mshojnë një shkel neve? Thuje një fjallë për marveshje. Po sot i tha do fjallë të mira për vetëvendosje. Po, nuk po na duhen fjallë të mira për vetëvendosje, folë për marveshje. Se po të taj kështu? Po nuk e di, ka reflektu pak, ju ka dok, jo, nuk është problemi aty, por... Unë i kam thënë edhe kryetarit kuvendit, edhe ditë Albini, kur e ka kapë mikrofoni, të në konju ka referu kryetar, sepse ne është kryetari kuvendit, nuk ka pas të tentim që ti meret kryetar, po kryetar mos e qëtë në votim se është antikushtetus. Jakup Krasniqi ka pas shansë, ka me dorë mikrofon. Ka pas shansë historik atë ditë, shansë historik, në që se ka mendu që se po mendon të krijoj subjekt politik, dhe është veprimtar për çështjen kombëtare 20 vite, që të thotë atë ditë, kjo marrëveshje nuk është e mirë, nuk ka ardhur me aspekt kushtetus, po të bili edhe të shkoj të sakrifikohet, do të thotë nuk kem as kryetar. Pa e tha që do të them, krejt këte justifikim do të them me fuqinë e votës. Po dhe veç mandej po bëhet 83, 84 me 4. Para mendone çfarë fuqie do të kishte një kryetar i kuvendit si ai, luftëtar i çështjes kombëtare, të mos pranoj të jetë kryetësues i një mbledhje ku ratifikohet ajo marrëveshje. Do të ishte shumë e fuqishme. Por ai e zgjodhi rrugën që ti mshoj lëvizjeve dhe ndosje, katër herë dhe unë i kam thonë, unë e pranoj kritikën. Ju mund është me më thonë mu që ka qene pahishme, në regull po ju kuptoj. Por a pajtuam që marveshja ka qene keqë, atëherë ju dëgjoj shumë më shumë. Jemi ka fundi, jemi pra në përmbyllje të emisionit, po është e pa mundshme të mos u bëj edhe 2-3 pyetje, kështu përgjigjet shumë të shkurta. Liderët e vetëvendosjes thanë se pajtohen që nxënësit hynë edhe me shaminë në Kosovë, edhe poti lider fetar që thanë e janë në xhami, zoti Shpendameti shkoni unë në xhami? Jo, nuk ka me rëndësi ajo është këja unë ajo, por puna është që është keq interpretua ajo. Po mendoj pas ftesës. Keq interpretua ajo, sepse ne kemë thënë që si lëvizje në këtë aspekt jemi liberal. Dhe ne mendojmë që kur një person e arrin moshën madhore, që në Kosovë është për disa aspekte 16 vjeçare, për shkak se lejon njerëz të martohen me 16 vjet. Mund ta diskutoj moshën madhore, por një moment kur e arrin moshën madhore, nuk kam unë kurfar të drejtë t'ia ndaloj dikujt besimin fetar dhe shami. Kjo nuk do të thotë se unë tashmë thon se rregullat ligjet. Jo, në moshën 13 vjeçare edhe unë nuk jam që jet shamia. Pra nuk është që vetëvendosja po thot shamia në shkolla. Por, kur një person e arrin moshën madhore, ju e dini që lirit fetare janë të garantuara me kushtetut në Republikën e Kosovës. Jemi shtetë sekular dhe vetëvendosja është për sekularizm, që të ndahët feja pi shtetë. Por, si që thash, nuk kemi të drejt që t'ja cungojmë të drejta dikuj tjetër që ka arrit moshën madhore. Dikush kush është minor dhe është nën këtë moshë, ne jemi kundër imponimeve, qofshin ato fetare apo jo fetare. Zoti Ameti, faleminderit që ishe gjetë kohë të jesh në këtë emision. Shikues të nderuar, ju ftojmë që edhe më tutje t'jeni me televizionin Tema. Miru pafshim, javën e ardhshme. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.